kështu që edhe në bashkinë Komz, mësimi fillon nesër, në datë 5 vjetor. Bashkia Kavaj ka dy shkolla të dëmtuara, të cilave ju është siguruar transporti, po përveç kësaj, mësimi fillon normalisht me datë 5 vjetor, duke përfshi edhe këto dy shkolla të cilat tashmë e din edhe lokacionin e shkollave Price dhe transporti u është siguruar. Bashkia Vor ka një shkollë të dëmtuar seriozisht, shkolla në Marikaj, nxënësit e së cilës do të transferohen në Marçinet. Jam siguruar se plani i transferimit është në rregull, se transporti është siguruar për gjithë nxënësit, kam qenë edhe vetë atje, por duke marrë parasysh që Bashkia Vor ka disa shkolla të tjera që kanë dëmtime mesatare, por që kanë më shumë nevojë për riparime, Bashkia Vor do filloj mësimin me 9 vjetor.